Ju përshëndes të gjithve, mirë se vini në News Hour. Ervin Saliani është pra ndyerve të burgut pas vendimit apelit që la në fuqi vendimin që e gjendet atë fajtor për dosjen Babale. Ervin Saliani duhet të lërë edhe mandatin e deputetit dhe do të zvendësohet nga i radhës në list, i cili është prefekti dhe ish kandidati për kryetar bashkia i Korçës, Andrea Mano. Por karjera politike e Salianit vjet në pikpyetje pasi dekriminalizimi e ndalon të kandidoj jo vetëm vitin e ardhshëm, por edhe në zgjedhjet e vitit 2029. Gjykata e apelit të përgjithshëm dënoi me një vit burg deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saliani për akuzën e kallëzimit të rem. Pas këtij vendimi Këshilli i Mandatave duhet të konstatojë përfundimin e mandatit të deputetit dhe më pas Saliani do të izolohet në qelitë e burgut. Saliani pas këtij vendimi humbet edhe mandatin e deputetit dhe referuar ligjit të dekriminalizimit, nuk e ka më të drejtën të kandidojë për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Gjykata e apelit vendosi të njëjtën të lërë në fuqi vendimin e shkallës së parë për Salianin dhe dënimin e tij përfundimisht me një vit heqje lirie për dosjen e njohur si Babalja. Saliani cilësoi vendimin politik dhe tha se do të vazhdojë betejën nga qelitë e burgut. Njëra prej gjyqtarëve është Kunata e Belinda Ballukut. Mendoni ju që do japi drejtësi për një përfaqësues Partisë Demokratike? E bën këtë vendimmarrje një vendimmarrje politike, një dënim politik. Dënimin e parë mbas 32 vitesh për agitacion dhe propagandë, do ta bëj këtë betejë. Kjo është akti i parë, po ja u them që në të ardhmen do keni shumë procese të tjera, procese mamale tani, jo babale, dhe do ta shohin se si do të shkojë historia në të ardhmen. Deputeti demokrat u dënua në vitin 2019 nga shkalla e parë në lidhje me audio përgjimin, ku pretendohej se vllai i ministrit të Brendshëm të kohës Fatmir Xhafaj ishte i përfshirë në trafikun e kanabisit. Në atë kohë, gjykata e shkallës së parë vendosi se audio përgjimi ishte një skenim dhe shpalli fajtor 4 të pandehurit, mes të cilëve Fredi Alizotin, personin që i skenoi dhe zërin e Geron Xhafës, Albert Veliun e një ndryshe si Babalja, gazetarin Jetmir Oldashi, si dhe deputetin Ervin Saliani. Gazetarja Erneta Shevroja është në këto momente në një komunikim të drejtë për drejtë nga selia e Partisë Demokratike. Erneta, të përshëndes, çfarë ndodh me karrierën politike të Ervin Salianit pas vendimit të gjykatës së apelit e cila e dënoi me një vit burg për kallëzim të rem? Aktualisht, Ervin Saliani ndodhet në selinë e Partisë Demokratike së bashku me deputetë e grupit parlamentar demokrat, të cilët më njëherë pas shpalljes vendimit nga gjykata e apelit erdhën në selinë blu për të zhvilluar një mbledhje urgjente, mbledhje e cila është ende duke vijuar për të përcaktuar hapat në vijim. Ndërkohë, mund të themi që kjo ndoshta mund të jetë hera e fundit e Salianit, të paktën aktualisht në selinë e Partisë Demokratike, pasi vendimi i apelit është i formës së prerë dhe institucionet e tjera legjislatuese do të duhet të veprojnë lidhur me të. Ndërkohë që ka edhe një diskutim tjetër lidhur me këtë rast, pasi kjo është hera e parë me një precedent të tillë dhe parlamenti, kuvendi, do të duhet të vendosë si do të veprohet lidhur me hallkën e Këshillit të Imuniteteve, i cila parashikon ndërprerjen e mandatit dhe në këtë formë dorëzimin e deputetit tek organet ligjzbatuese për të vepruar në zbatim të vendimit të apelit për ta çuar në qelitë e burgut. Ka një nen të përcaktuar në kushtetut, të neni 71, i cili përcakton që deputeti, kur dënohet me vendim gjyqësor të formës së prerë për kryerjen e një krimi, i ndërpritet mandati. Tashmë pritet shikohet nëse do të kemi një rast të tillë kur vendimi sotëm i gjykatës apelit do t'i çohet një herë kuvendit dhe kuvendi i njofton ndërprerjen e mandatit të deputetit dhe më pas pra lejimin e organeve ligjzbatuese për të vepruar, apo dhe vendimi i sotëm i apelit do të ketë veprim të menjëhershëm, çka do të thotë që procedurat për
për zëvendësimin ose shpalljen e ndërprerjes së mandatit nga ana zyrtare e kuvendit do të vijojnë më tej. Kjo është një pikë ende paqartësuar, por ajo që është e qartë që është që Ervin Saljani nuk do të mund të kandidojë më në zgjedhjet parlamentare të 2025-s dhe përpasoj sigurisht nuk do të mund ta ushtrojë rolin e tij si drejtues politik i qarkut të Elbasanit, pasi kujtojmë që ai ka rol parësor si deputet që ishte dhe si kandidat që mund të ishte për zgjedhjet 2025-s në fushatën e zgjedhjeve për qarkun e Elbasanit, pasi siç e thash ishte përcaktuar drejtues politik i këtij qarku, por efektet sigurisht që janë më të shtrira në kohë, kjo pasi për shkak të ligjit të dekriminalizimit, i cili do të duhet sigurisht të interpretohet, Saljani nuk do të mund të ushtrojë as në detyrë publike deri në vitin 5 vite pas mbarimit të dënimit që do të krye ose pra Saljani Erneta nuk merr pjesë sipas dekriminalizimit nuk merr pjesë as në zgjedhjet e vitit 2029 apo jo? Me shumë gjasë po, por duhet të bëhen sakta për llogaritjet dhe duhet të interpretohet pra ligji dekriminalizimit për të dalë në këto konkluzion, por gjasat janë që po, pasi janë 6 vjetë në total nisur nga ekzekutimi i vendimit që Saljani nuk do t'i lejohet që të ushtroj asnjë funksion publik dhe gjithashtu pra të jetë kandidat në zgjedhjet parlamentare. Dhe me gjasë prek edhe 2029-ën, pra pas 2025-ës, që është një kohë e gjatë sigurisht për një për një njeri politik dhe i aktivizuar dhe që ka kontribuar në fushatë elektorale apo edhe në jetën parlamentare dhe publike të vendit. Erneta, kur pritet të mblidhet Këshilli i Mandateve dhe çfarë pritet të vendosë në fakt për mandatin e Saljanit? Këshilli i Mandateve, siç e thash, nëse do të vendosit që të mblidhe, do të jetë thjesht një mbledhje procedurale, pasi në të nuk mund të ketë diskutime, pasi vendim është vendim i formës së prerë dhe kushtetuta e parashikon kur është vendim i formës së prerë, mandati i deputetit ndërpritet, çka do të thotë. Pra nuk ka diskutim për heqjen e mandatit të Saljanit, por kush e zë vendin e tij? Po, nuk ka asnjë vend për diskutim. Kush e zë vendin e tij në radhët e demokratëve? Vendin sipas listës shumë membrore të dorëzuar nga ana e Partisë Demokratike në vitin 2021, pra në zgjedhjet e 2021-shit, vendin e Saljani në parlament do ta zërë Andrea Mano, i cili ka ushtruar dhe funksione më përpara, pra si prefekt i qarkut, por gjithashtu është edhe, siç e tham, kandidat i Partisë Demokratike në zgjedhjet e 2021-shit, që tashmë i hapet rruga për të zënë vendin Ervin Saljanit, i cili duhet thënë që në zgjedhjet e 2021-shit në listën e Korçës ka qenë deputeti demokrat më i votuar krahasuar me të gjithë kandidatët e tjerë demokratë të cilët fituan mandatin. Dhe diçka të fundit, Erneta, vendimi i sotëm ekzekutohet me njerë pasi Saljani të ishet mandati, pra a i arestohet, shko në burg, qëfar ndodhë? Atëherë, si pas procedurave, duhet që gjukata apelit të zbardhë vendimin e saj, pra dispozitivin, jo vendimin në themel, dhe më pas i dërgohet organeve të policisë, që ka i linde drejta më pas për të vepruar kundrejt Ervin Saljanit. Erneta Shevroja, të falenderoj për këtë komunikim të drejt për drejt. Shqipëria tashmë do ketë fatin e saj në procesin e integrimit, ndarazi nga Maqedonia e Veriut, burime zyrtare pohojnë se si pas të gjitha pritshmërive, në 15 tetor do zhvillohet konferenca e dytë e përbashkët mes qeverive shqiptare dhe Komisionit Europian për hapjen e kapitujve të tjerë, duke konfirmuar se vendi ynë është i vetmi në Ballkanin Perëndimor që mund të konsiderohet pa probleme në vijimin e procesit të integrimit. Dhe në këtë mënyrë bie kështu edhe kërcënimi grek për bllokimin e kapitujve. Një tjetër hap në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian. Shqipëria do të çel kapitujt e parë të negociatave me BE në 15 tetor. Një burim në dieni të këtij procesi, thot se konferenca e dytë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian do të duhet të mbahet po në këtë datë. Shqipëria ka hapur zyrtarisht negociatat për antarësimin në BE në korrik të vitit 2022, me një rrugtim të përbashkët me vendet e Ballkanit Perëndimor.
por vendi ynë do të vazhdoj rrugtimin i ndarë nga Maqedonia e Veriut. Për shkak të mos marveshjeve midis Shkupit dhe Bullgarisë, hapi aktuale e kapitujve është shtyr, duke ndikuar drejt për drejt në progresin e Tiranës. Shqipëria përmbushi me sukses procesin screening për 6 kapitujt në Bruxelles, duke plusuar detyrimet për çeljen e kapitujve të parë, përfshirë zbatimin e reformës në drejtësi, luftës kundër korrupsionit, dënimin e ish zyrtarëve politikanëve të përfshirë në blerjen e votave, apo progresin në reformën administrative. Me këtë datë zyrtarët të caktuar nga ndërkombëtarët për Shqipërinë, bie kërcënimi grek për vendin tonë, për shkak të çështjes Beleri. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian konfirmon lajmin për Euroactiv. Rruga e pranimit të Shqipërisë në BE do të shkëputet nga ajo e Maqedonisë së Veriut me grupet e para të negociatave që do të hapen zyrtarisht më 15 tetor, sipas një vendimi unanim të ambasadorëve të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian të Mërkurën. Po ashtu të premten kryetaria e Komisionit për Çështjet Evropiane Jorida Tabaku, do të zhvillojë një mbledhje për të diskutuar për kapitujt e negociatave. Cluster 1 përfshin disa kapituj si prokurimi, statistika, gjyqësori, të drejta themelore, drejtësia, liria, siguria si dhe kontrolli financiar. Por të njëjtat burime europiane japin lajmin e keq se votimi për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës është shtyrë sërish pa një afat të caktuar. Duket se vendimi vjen pas situatës acaruar jo vetëm në veri të Kosovës, por edhe mes qeverisë Kurti dhe Shteteve të Bashkuara, por edhe me Bashkimin Evropian. Dialogu për normalizimin i negociuar nga Brukseli prej muajsh ka ngelur në vend dhe për shkak të vendimeve të pakonsultuara të qeverisë Kurti që lidhen me pakicën serbe në Kosovë. Në mars, Komiteti për Çështjet Politike dhe Demokraci i Organizatës për të Drejtat e Njeriut me bazë në Strasburg rekomandoi që Kosova të ftohet për të bërë anëtare Këshillit të Evropës. Megjithatë, Kosova ende duhet të sigurojë një shumicë prej 2/3 në Komitetin e Ministrave për të arritur antarësimin e saj. Një votim i planifikuar për në maj u shty për shkak të kërkesave gjermane të minutës së fundit, që Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe i kërkuar nga BE-ja të krijohet fillimisht, raportoi Euroactiv. Në Strasburg dhe Prishtinë kishte shpresa se votimi do të ndodhte deri në fund të vitit, por një burim gjerman me njohuri për situatën i tha Euroactiv se kjo nuk ka gjasa të ndodhë. Kundërshtimi vjen jo vetëm nga Gjermania, por edhe nga Franca e Italia. Një ish-zyrtari i qeverisë britanike i tha Euroactiv se është e vërtetë që Macron dhe Scholz janë larguar nga Kurti dhe Italia dëshiron të qëndrojë në të njëjtën faqe me Gjermaninë dhe Francën, që janë lojtarët e mëdhenj. Gjermania dëshiron që Kosova të themelojë Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe, për të cilën i dërguari speciali BE-s në rajon Miroslav Lajçak paraqiti një plan në vjeshtën e vitit 2023. Sapo të jetë ndërmarrë ky hap, një votim në Komitetin e Ministrave të Këshillit të Evropës mund të vihet në rendin e ditës me një perspektivë të mjaftueshme për një shumicë prej 2/3 midis shteteve anëtare që kanë të drejtë vote. Qeveria Kurti ka vendosur deri në skaje marrëdhëniet me aleatët dhe partnerët më të mëdhenj ndërkombëtar amerikan dhe evropian. Ambasadori amerikan në Prishtinë Hovenier foli hapur dhe publikisht një ditë më parë, duke i kërkuar Kurtit që të mos urinoj në derën e klubit ku dëshiron të hyjë. Hovenier theksoi se Kosova nuk mund të ecë përpara në integrimet euroatlantike nëse nuk ndihmon me veprime konkrete Washingtonin që të bindë vendet mos njohëse të Kosovës së pavarur në BE dhe NATO. Ish kryeministri të fundit demokrat Sali Berisha tashmë i pandehur për korrupsion dhe që pritet shpejt të përballet me gjyqin e posaçëm, i kanë dalë së fundmi fakte të reja dhe faturat të majme financiare. I përcaktuar non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe, ai ka harxhuar qindra mijëra euro nga fondet të dyshimta për aksionet e tij ligjore jashtë për të hequr këto njolla. Së fundmi shtypi britanik ka zbuluar një faturë prej 400.000 pound që ai ka paguar avokatët e tij në Britani gjatë procesit të apelimit. Ish kryeministri Sali Berisha ka paguar një shumë prej 400.000 pound në betejë ligjore për të hequr emrin e tij nga lista e personave të shpallur non grata të Britanisë së Madhe, kështu raporton gazeta prestigjioze britanike The Telegraph në një artikull që flet nga akuzat për korrupsion tek lidhjet me grupet kriminale. Berisha, 79 vjeç, i cili akuzohet për korrupsion në Shqipëri, u shpallën grata nga Britania e Madhe
mbi bazën se kreu i Partisë Demokratike kishte lidhje me grupet e krimit organizuar që përbën një kërcënim për sigurinë publike në Londër dhe Tiranë, thuhet në artikull. Dhjetorin e kaluar, gjykata vendosi masën e sigurisë arrest shtëpie për Berishën, pas dyshimeve se ka shpërdoruar detyrën për të favorizuar dhëndrin e tij. Akuza që vetë Berisha i ka hedhur poshtë me pretendimet se të gjitha faktet ishin të inskenuara nga kryeministri Edi Rama. Dosja prej 500 faqesh për Berishën po hetohet nga SPAK. Konkretisht, ish kryeministri akuzohet nga prokurorët për korrupsion pasiv dhe për penale që mund të dënohet deri në 12 vjet burg, në rast se vërtetohet se personi ka përfituar drejt për drejt ose tërthorazi nga veprimet e tyre të paligjshme. The Telegraph raporton se Berisha ka shpenzuar më shumë se 500.000 euro duke punësuar avokat në mbretërinë e bashkuar për të luftuar çështjen e tij. Për qëllimin e këtij apeli në Komisionin Special i Apelit për Imigracionin, vajza e tij ka bërë një pagesë prej 72.000 eurosh nga llogaria e saj bankare në vitin 2022, më pas në vitin 2023 një pagesë prej 250.000 euro dhe pagesa e fundit prej 200.000 eurosh, thuhet në artikullin e The Telegraph, ndërsa citohen burime nga Tirana. Rasti Berishës shojnë zbulimin se Foreign Office dhe Home Office kanë nisur një projekt sekret për të ndaluar bosët shqiptarë të krimit që veprojnë në Britaninë e Madhe. Qëllimi është të dobësojnë kërcënimin e paraqitur nga grupet e krimit organizuar dhe të mbrojnë interesat e Britanisë në rajon. Në dokumentin ligjor të Home Office nuk përmendet emri Berishës, por bandat shqiptare përshkruen si një kërcënim akut për Britaninë. Sipas dokumenteve që citon The Telegraph, lidhjet midis politikës dhe krimit krijojnë një mjedis në të cilin kriminalët e mëdhenj mund të veprojnë dhe të përfitojnë nga mbrojtja politike e politikanëve të korruptuar nga veprimtaria e zbatimit të ligjit. Në këmbim, bandat do të ndihmojnë një politikan gjatë zgjedhjeve duke bler vota dhe duke friksuar votuesit. Por problemet e tjera ligjore janë shfaqur për familjen Berisha. ABC News ka mësuar se hetimi pasuror i fëmijëve të tij ka zbuluar se si një biznesmen i njohur, përfitues direkt i një koncesioni shtetëror në vitin 2013, ka bërë një transaksion bankar direkt në llogarinë e djalit të kryeministrit. Ndërsa hetoi çështja e gërdecit si dhe kompanive që operonin në demontimin dhe në shitjen e fishekëve, gjatë verifikimit të hyrjedaljeve të parave ka dalë pikërisht edhe kjo pagesë. Transfertat bankare ndër vite të konstatuara mes biznesmenit Ismail Mulleti dhe Shkërzem Berishës, djalit i ish-kryeministrit Sali Berisha, janë duke u hetuar për herë të parë nga prokuria e posaçme në kuadër të ndosjes së ndarë për çështjen gërdeci. Burime të sigurta i thanë ABC News se të njëjtat hetime që janë përqendruar tek gjurmimi paras, kanë evidentuar edhe përfitime që biznesmeni Mulleti ka marrë nga lidhja e një koncesioni në shkurt të 2013-s për markimin dhe gjurmimin e naftës kontraband. Në periudhën që qeveria drejtohej nga Sali Berisha, SPAK ka identifikuar një transaksion bankar nga llogaria e Mulletit në drejtim të Shkërzem Berishës, për të cilin ka dyshime se mund t'i dhënë në formë korruptive për lidhjen e kontratës. Hetimet e ndara nga SPAK për çështjen gërdeci janë të regjistruara për akuzën e korrupsionit të zyrtarëve të lartë dhe atë të pastrimit të parave. Në sajt të këtyre hetimeve, gjatë pranverës së këtij viti SPAK ka ushtruar disa kontrole, përfshi edhe ambiente kompanish, duke sekuestruar disa telefona celular dhe dokumente që pritet të vinë në ndihmë hetuesve. Ndërsa hetimet për këtë dosje vijojnë në dy tretime, së pari lidhur me procedurën e shitjes së municioneve nga ndërmarrja Meiko ndaj shoqërive Edvin LTD dhe AEY në vitin 2007, vetëm një vit para se të ndodhte shpërthimi në fabrikën e demontimit të armëve dhe municionit në Gërdec, që i mori jetën 28 personave dhe plagosi qindra të tjerë. Prokuroria ka dyshime se për lidhjen e kontratës së shitjes së municioneve ka patur ndikim nëpërmjet korrupsionit tek zyrtarët e lartë të kohës. Për këtë janë duke u verifikuar transaksionet bankare të kryera nga disa zyrtarë, por edhe të afërm të tyre, për të cilat ka patur dyshime se mund të kenë ndikuar në lidhjen e kontratës. Ndjekja e para, siç duket, ka bërë që SPAK të shtrihet hetimet edhe në transaksione që lidhen me markimin e naftës. Kontrata koncesionare me kompaninë që do të kryente markimin dhe gjurmimin e naftës kontraband është lidhur me shtetin shqiptar dhe kompanisë GFI Albania, që përfaqësohet nga Ismail Mulleti dhe një bashkëkortak i tij, në kohën që qeveria drejtohej nga Sali Berisha. Prej të paktën 2 vitesh, kompania nuk është më në pronësi të Mulletit, por rezulton se është shitur tek një shtetase turke.
Komisioni parlamentar për çështjet e dezinformimit i mbledhur në parlament ka vërejtur se gjatë muajve të verës Shqipëria ka qenë në fokus të disa fushatave dashakeqe që dezinformonin publikun lidhur me turizmin apo edhe marrëdhënien e Kosovës me Serbinë. Këto lajme janë përhapur si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri. Dezinformimi vijon punën pa opozitën. Në përmbyllje të sezonit veror, ky komision ka bërë bilancin për sulmet nga grupet e huaja, të cilat synonin dëmtimin e imazhit të Shqipërisë në kulmin e një sezoni të suksesshëm turistik. Gjatë muajve korrik dhe gusht, sillin vëmendje ekzistencën e fushatave dezinformuese, veçanërisht në aspektin e sektorëve strategjik të ekonomisë. Turizmi ka qenë nën atak. Dhe tashmë është i verifikuar që grupet posaçme të huaja kejdash kanë sulmuar pikërisht faqet e njësive akomoduse në Shqipëri me qëllim të largimit të vëmendjes dhe prenotimeve pikërisht nga këto njësi akomoduse kohë pas kohë. Po ashtu gjatë 2 muajve të fundit, Serbia ka tentuar që të publikojë informacione të pavërteta në mediat e tyre lokale, duke u përpjekur që të përçojë lajmin në Shqipëri. Kryetari i këtij komisioni thotë se përmes këtyre lajmeve implikohet edhe Kosova. Një deklaratë e parë e lëshuar nga mediat serbe, tabloidet atje, e pranë qeverisë serbe, e që pastaj u amplifikua nga mediat shqiptare, e që kishte të bënte me mundësinë e pushtimit Kosovës, shpalljes e pushtimit Kosovës nga presidenti i Serbisë. Një zinxhir i tërë informimi, më saktë themi, keq informimi që mbritin territorin e Republikës së Shqipërisë dhe që na sollin evidencë, pikërisht faktin se si përhapet dezinformimi edhe brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Krahas ekspertëve vendas edhe një delegacion i Bashkimit Evropian do të mbështesë procesin. Po ashtu pjesë e grupit të punës do të jenë dhe ekspert nga shoqëria civile, fushat e ekonomisë, proceset demokratike të medias dhe sigurisë kombëtare. Turqia mban tashmë vendin e parë këtë vit për investimet e huaja në Shqipëri. Vlera e investimeve turke sipas Bankës së Shqipërisë arriti vlerën e 146 milion eurove. Greqia ka pësuar një rënje të fort duke mbetur në vendin e 9 me vetëm 6 milion euro. Turqia pasohet nga Holanda që mbante dikur vendin e parë, më pas Italia dhe Austria për investimet e huaja në vendin tonë. Investimet e huaja turke janë pozicionuar në vend të parë në ekonominë shqiptare, ndërkohë që shteti fqinj Greqia ka humbur rëndësinë duke u pozicionuar në vend të 9. Nga statistikat zyrtare të Bankës së Shqipërisë, rezulton se Greqia ka humbur shumë vende për nivelin e investimeve në Shqipëri. Tashmë kompanit me kapital grek janë pothuajse inekzistente përsa i përket rëndësisë e investimeve në vendin tonë, me një vlerë prej vetëm 6 milion eurosh në pjesën e parë të vitit. Nëse e krahasojmë me të njëjtën periudhë të një viti më parë, rezulton se rënja e investimeve greke është me më shumë se 50% ose 9 milion euro më pak. Ndërkohë, nga të dhënat e Bankës së Shqipërisë, vërehet se në periudhën janar-gusht projektet turke në ekonominë shqiptare kanë kapur vlerën e 146 milion eurove. Kompanitë turke në Shqipëri operojnë në një sër sektorësh të rëndësishëm, si në ato financiare e energjetik. Italia është pozicionuar në vend të dytë me 93 milion euro, ndërsa Holanda ka zbritur në vend të tretë me 61 milion euro. Ekonomia shqiptare ka thithur më shumë investime të huaja gjatë këtij viti. Kjo konfirmohet nga të dhënat e Bankës së Shqipërisë në bazë të të cilave rezulton se në periudhën janar-qershor vlera investimeve në total është 749 milion euro. Nëse bëjmë një krahasim me të njëjtën periudhë të disa viteve më parë, diferenca është e ndjeshme. Investimet e huaja direkte rezultojnë se arritur me 55 milion euro, krahasuar kjo me një vit më parë. Avancojnë punimet për ndërtimin e unazës së madhe në Tiranë. Zëvendës kryeministri a tha se ajo pritet të përfundojë në fund të këtij viti dhe funksioni në total i unazës së madhe do të ndikojë ndjeshëm në uljen e trafikut në kryeqytet. Projekti për ndërtimin e unazës së madhe në Tiranë ka ecur me ritme të shpejta. Gjatë inspektimit të punimeve në kantier, zëvendës kryeministri a njëherësh ministre e infrastrukturës Belinda Balluku
U shpreh se ky projekt parashikohet që të jetë gati për qarkullimin e automjeteve në fund të këtij viti. Unaza e madhe do të lidhet tërësisht dhe do të dorëzohet në fund të këtij viti. Kemi bërë vizita edhe në kantieret e tjera dhe nëse ka një kompleksitet kjo unaz është se janë kantieret të cilat varen nga ecuria e njëri tjetrit. Për shembull, në kantierin e lotit dytë, pra që vazhdon nga Shqiponia dhe në drejtim të lumit Tiranës, sigurisht ecuria atje në një moment do të varet nga puna që do të ndodh në dy urat që keni ju, pra në këtë pjesë të kantierit, pasi ndërlidhen. Gjithçka varet nga momenti kur ju duhet betononi, kështu që një koordinim shumë i mirë nga ana e RSH-s dhe gjithë inxhinierët e Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë janë në teren, është vendimtare për dorëzimin e kësaj vepre. Përfundimi i unazës së madhe pritet që të ndikojë direkt në uljen e trafikut në kryeqytet. Duke pasur parasysh unaza e madhe kur përfundohet e gjitha, do të jetë një nga infrastrukturat më të rëndësishme jo për Tiranën, por për gjithë vendin. Duke qenë se në këtë unazë nuk do të qarkullojnë vetëm automjetet që janë të kryeqytetit, por do të qarkullojnë të gjitha automjetet të cilat vijnë nga autostradat e ndryshme, pra nga Veriu, nga Lindja apo edhe nga ana e Durrësit. Unaza e madhe e kryeqytetit do të shërbejë për të gjitha automjetet që aksesojnë Tiranën nga të gjitha hyrjet jashtë qytetit, si nga rruga e Arbrit, nga rruga Tiranë-Elbasan apo Tiranë-Durrës. Gjatësia e unazës shkon në 27 kilometra në total për të gjithë projektin. Një val virozash po qarkullon në të gjithë vendin e stimuluar edhe nga ndryshimi i temperaturave më të prekur janë fëmijët, ndërsa në qendrat shëndetësore kanë kërkuar ndihmë mjekësore rreth 10.000 persona në javë. Me luhatjen e temperaturave, por dhe rikthimin e fëmijëve në qerë dhe kopshte dhe shkolla, janë shtuar dhe pacientët që i drejtohen mjekëve. Rreth 9.700 të sëmurë me infeksionet e rrugëve të frymëmarrjes, ku rreth 7.000 prej tyre me probleme respiratore të rrugëve të sipërme, kanë raportuar qendrat shëndetësore në vend pranë Institutit të Shëndetit Publik në një javë. Më të prekura janë moshet nga 1 deri në 4 vjeç, ndjekur nga foshnjat. Ndryshe nga fillimi i muajit, kur shqetësimet më të shpeshta ishin ato të traktit tretës, aktualisht pediatrit në Tiranë thonë se ankesat që të veçlit preqesin janë të tjera. Është një periudhë që edhe ndryshimi i klimës ka ekspozuar përgjithësi shkollat alergjike, tek tuk do një azëm parashkollori, kryesisht infeksionet rrugëve si përmet të frymarrjes me tonsilite akute, do një anginë virale. Po, fillimi shtatori, të ndoshta ishte edhe periudha që të shkonin pushusët në për vijën bregdetare, ka qenë me gastroenterite, me diare, të vjela. Mjekët thonë se rastet janë menaxhuar në kushte ambulatore dhe nuk ka pasur nevojë për shtrime në spital. Vinë më shpesh janë para moshës 6 vjet, sepse ka të bëjë dhe me që nuk është arritur pjekuria e sistemit imunitar. Përgjithsisht kanë kaluar mjekime ambulatore. Dhe në qoftë se simptomat kanë qenë rezistente, në një vizitë të dytë rikontrolli, është marrë një mjekim i caktuar prapë ambulatorikisht dhe fëmijët janë përmirësuar. Në raport me javë më parë, vjet re një rritje me rreth 20% të infeksioneve të rrugëve të frymëmarrjes. Numër më të lartë të prekurve ka në qendrat më të mëdha urbane. Fati tragjik i nënave dhe grave shqiptare gjatë diktaturës është palca e romanit Gruaja në të Zeza e autorit Bedri Islami. Përmes figurave të shuara si Sabia Kasimati, Musine Kokalari dhe Liri Belishova, ai rrëfen krimet e luftës ndaj tyre. Ky dhe një libër tjetër i Bedri Islamit u promovuan dje në Tiranë. Autori Bedri Islami promovon dy veprat e tij më të fundit, romanin Gruaja në të Zeza dhe Kryqëzimet e Letërsisë, vepër studimore. Romani Gruaja në të Zeza i autorit Bedri Islami i bën një skan në fatin tragjik të gruas në komunizëm. Në qendër të romanit janë gra të shtresave të ndryshme të shoqërisë shqiptare, si Sabiha Kasimati, Mysine Kokalari, Nënmadhja Gjulbegajve, Naxhie Dume e Liri Berlishova. Madje është edhe një histori e vetë nënës autorit të romanit, Bedri Zeneli Islami, i biri Lulit të Vocër, personazhi të famshëm të Migjenit. Kruar librin me del që në gjitha rastet, në rastin e Sami Bardhës, ishte djali i nën Bulës, i cili përshkatohet pa gjithë zhduket këtu, në rastin e Musine Kokalarit, në rastin e Liri Bilishovës, në rastin e nënesime, kishte gjenë një jetës. Rastësia sholli që
Ky bëhet personazh i librit. Pra nuk ishte ngjarje trilluore mora ta fushë, po ky bëhet personazh i këtij libri. Dhe duke bërë personazh i librit, ky simbolizon një kohë. Një kohë çuditshme, sepse ky njeri deri në vitin deri në marsin e vitit 1943 kishte qenë shef i ballit në qytetin e tij dhe në maj bëhet shef i Partisë Komuniste. Tjetërsimi ishte i çuditshëm. Ndërkohë që në veprën studimore, autori sjell disa nga eset më të spikatura në gjuhën shqipe, dedikuar autorëve shqiptar dhe të huaj. Me këtë lajm kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, por ju për më tepër informacion klikoni në adresën tonë zyrtare abcnews.al si dhe na dëgjoni në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët bashkë, miru pafshim.